Dhe ne jemi përsëri në studio në pjesën e fundit e emisionit, ku do të vazhdojmë të flasim për festat, dhe këtë herë për festat në shtëpi. Dihet që nuk do kemi bare e restorante hapur, kështu që duam apo s'duam, do ta shijojmë darkën në shtëpi edhe pijet gjithashtu, që në pjesën më të madhe të rasteve, nëse i referohemi asaj fjalës deri në 12 me familjen dhe pastaj jashtë saj, të rinjt kanë sigurisht gotën para syve edhe në fokus. Do flasim për pijet se si ne mund t'i kombinojmë, si mund të marrim disa ide thjeshta që ta shijojmë atë mbrëmje edhe pse ndodhemi brenda shtëpisë dhe nuk i kemi ato lukset për të qenë në një bar ku pija na vjen gati nga një bartender e kështu me radhë. Kevin Imami, bartender, është me mua në studio. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Ne patëm kohë gjatë reklamëve të flasim pak bashkë, kryesisht për eksperiencat e tua të punës që ishin shumë gjata në fakt, duke referuar dhe moshës tënde shumë të re. Dhe të komplimentoj në fakt, si për eksperiencat jashtë Shqipërie, si për tituj që ke marrë, e kështu me radhë. Jemi në prag të 31-shit. Nuk do jeni në punë, ne nuk do kemi mundësi të shkojmë në bare, domethënë deri në 8 e gjysmën po. Pastaj të gjysmës në shtëpi. A kemi ne mundësi të festojmë dhe ta shijojmë si në një bar edhe pse ndodhemi brenda shtëpisë nëse nuk marrim vesh nga pijet fare? Po, mendoj se po. Ne kemi mundësinë se edhe në brenda ambientet të shtëpisë mund të krijojmë atmosferë festive. Unë mendoj dhe rekomandoj që mund të bëjmë edhe pije vetë në shtëpi me sa më pak ingredientë dhe pije që nuk kanë nevojë për shumë teknikë. Disa nga këto për shkakun do rekomandoja gin tonic, që është shumë i thjeshtë për të bërë, ka vetëm dy ingredient, domethënë ginin edhe tonikun. Po, tani se duhet, kështu duket e thjeshtë, por ne mund të hedhim gjysmë shishe nga secila. Jo, domethënë do jetë përqindja gjithmonë në 1:4, domethënë do hedhim 1/4 të gin dhe pjesën tjetër mund ta bëjmë me tonik, që mos jetë shumë i fortë. Okej. Një këshill do jepja për ta zbukuruar koktejlin, gjithmonë akull duhet domethënë në këtë long drink. Një këshill do jepja që mund të shikoni etiketën e xhinit. Po. Sepse në etiketën e xhinit përveç se është shkruar nga cila bimë dhe cilo që zakonisht është dëllenja të xhini, aty është shkruar edhe botanikët. Botanikët janë disa specie ose erza, të cilat japin nota të ndryshme xhinit. Edhe nëse për shembull në etiketë është shkruar që një nga botanikët është rozmarina, do të këshilloja që të vini një degë rozmarine për ta theksuar më shumë këtë notë, edhe për t'i dhënë më shumë shije xhinit. Domethënë se impact të vëmendshëm dhe lexojmë, ne arrim të kuptojmë më shumë për ato shishen e pijes që i dim vetëm emrin. Nuk është nevoja për shumë. Një këshill tjetër mund të jep sa edhe për spricat. E di që nuk është, domethënë janë koktejle më shumë preferuar gjatë kohës pranverës dhe verës, por që duke qenë se ne pak a shumë gjithë familjet kemi ndonjë prosecco gjatë kohës së festave që e shoqërojmë me ëmbëlsirën, pse mos ta bëjmë një aperol spritz, që është shumë i thjeshtë edhe ai. Në një mas do jetë aperol, tre do jetë prosecco dhe pak ujë me gaz. Një fetë portokall edhe është gati. Kështu që janë gjëra që mund t'i bëjnë gjithë nëpër shtëpi, s'është nevoja që keni një bartender profesionist. Në fakt vërtet do të shumë thjeshta kur ti shpjegon. 1, 3, pak kështu edhe u bë. Sepse në fakt festat dihet që në festa konsumohet, edhe pse këshillohet të konsumohet me kujdes, të mos përzihen pije të caktuara, pra të mos teprohet që edhe ta njëtë mos na gjej me dhimbje koke apo me trazira në stomak. Do këshilloja që në qëfë se një dit ose për festa që i vendosim të pim, ta njësim gradualisht, do me thënë të njësim e diçka që ka përqindje alkoholike më të vogël, edhe pasaj të jetë në rritje, në mënyrë që edhe trupi jonë ta përbaloj më mirë alkoholin, edhe të nesëm e ndihemi mirë, nësë të jemi keshë. Do me thënë, duke u rritur gradualisht, jo ta filloj me më të fortën, se pastaj nuk mbajmë do të më. Përgjithsisht, kur mbrëmja e ndrimit të viteve të ka gjetur në punë, çfarë konsumohet më shumë? Pas orës 12. Që ka filluar dhe në shtëpia, se një pjesë e mirë. Do më thënë aperitivet janë pirë, është në grënë darka. Mund pjetë një digestiv, që ndimojnë në tretjen e ushqimeve që i kemi në grënë. Pas taj janë koktejle të cilat kanë bazë të fort alkoholike, që edhe festat vazhdojnë normalisht. A egzagjerohet? Do më thënë, kur është festuar jashtë, po them, nga këndë vështrimi? Po, zakonisht po, zakonisht po. Rinja, nuk e këquan vitin e ri, pa u këthyre në 7 mëgjesti, do me dhe në shtëpi. Ndërsta kujdesi që duhet të tregojmë brënda shtëpis, nëse s'kemi informacion për pije, cili do tjetë? Duke referuar dhe moshave të ndryshme, sepse ne duke si kur themi të rinë, po në fakt gjithë pinë atë ditë, edhe femrat pse jo, për femrat që mund të këshilloje? Po, unë janë gjithë më mendimin e aperitive dhe gjëra që nuk kanë
përqindje shumë madhe alkolike. Për shembull, siç e përmenda më përpara, spricat janë shumë të përshtatshëm për femrën. Nuk është e thënë që dieta për spric, mund të jetë edhe lloje të ndryshme të spricave. Mund bëhet edhe kokteili analkolik, pa alkol, normalisht në shtëpi. Mund të japim të një ide? Po, ideja një kokteili thjesht, është sweet and sour, do të thotë që të ketë një produkt që është i ëmbël, edhe të thyet me limon, të jetë pak a shumë e barabartë, ëmbëlsia me limoni, edhe mund të vendosim një lëng tjetër, çfarë do lëngu që kemi. Lëng frutash? Po, lëng frutash. Me kushte shtëpie mund bëhet në qoftë se kemi lëng portokalli në shtëpi, mund ta bëjmë lëng portokalli, pak limon, edhe ndonjë recel që zakonisht gjithë kemi nëpër shtëpi, dhe ta përzim me akull, edhe është gati. Ja, po bën një koktejl pa alkool. Po, si e ndryshon? Koktejlet kanë rregulla në mënyrën se si pijen, domethënë para vaktit, në mes vaktit, pas vaktit. Janë të specifikuar. Aperitivet, cilat janë koktejle që janë para vaktit, janë pijen para vaktit, janë koktejle. Ne të fillojmë nga ora 7, ka ham diçka, jo pa ushtruar tavolina, sepse ato ndihmojnë në stimulimin e oreksit. Aha. Kështu që pijet para. Pastaj gjatë ngrënë gjatë ushqimit. Zakonisht pijen vera, birra. Po, mund pijen vera, dhe pastaj është digestive, që nuk është e thënë tjetë koktejl, mund tjetë edhe një amarë ose një liker i thjeshtë. Kush e nga bimet që ne bëjmë, kur s'kemi informacion në, për alkoholin apo për pijet? Qëfar ti ke vërre? Po, është kjo pjesa që nuk respektohet kjo përqindje alkoholi gradat, të, dhe këshilua, dhe ishte më mirë dhe gjithë beset të ndjeshe më mirë që se dhe respektonin këtë. A ka kështu regula kohe, dhe me thënë, nëse ke pirë një koktejl tani, ose një gotë, sa ko duhet të qëndrosh për të pirë tjetërën? Apo varet nga organizmi si e përbalon? Varet organizmi dhe si e mësuar me pirën e alkoholit si e përbalon, kështu që nuk është se ka një kohë specifike për të. Ndërko, mëngjesi, qëfar nga këshilon, kur jemi zhuar? Nëse kemi fjetur. Me atë që di unë, normal është mirë, që zakonisht kur qëmi mas një nate që kemi pirë shumë, ne na dhem koka ose nuk dihemi shumë mirë. Dhe në qëse pim pak alkohol, po pak, përshëm është një koktejl Bloody Mary, nuk e di qëse kemi një gjuar, që këshilohet pjetë para ditë, është me lëngë domate, po a i koktejl pa... Që mund bëhet dhe vetë, po, kam leduar, po, bëhet dhe në kushte shpije. Po, mund bëhet dhe në kushte shpije. Mjafton të ketë pak alkohol, se trupi nga që e ndjerë mungesën e alkoholit në gjatë natës edhe jep këto shqetësime. Në që se ti pi pak alkohol në mëngjes, trupi e rimerë atë dhe vazhdojnë normalitetin. Interesant, ja nuk e dija këto që do me thamë popullit thotë gosht, alel me gosht, që dhe këmë në alkoholit. Po përsa i përket këtyre ushqimeve të vogla që mund të shoqërojmë një gotë alkoholi, ju bet, do me thamë nga eksperienca si bartender, më qëfar do t'ishte ideale të shoqëroj? Pra le të themi është ngritur ajo tryeza me mishrat me salcat, dhe të vendoset diçka në bitavolin thjesht për të shoqëruar ato gotat e kalimit të orëve apo e pritjes orëve të para të vitit të ri. Po, mund t'jen koktejlet klasik, unë jam gjithmonë për koktejlet klasik. Tjetër klasik, ja. Po, edhe, ose edhe koktejlet që mund bëjmë vetë bartenderat, që janë specifik, si që kam unë koktejlet e mija. Cilat ti përshtetën me fruta dhe i përshtetën edhe grënjës. Një bartender, pa diskutim që ka sekrete në punën e ti, o? Si s'do punë. Kur thua koktejlet e mija, do thot që i ke kryuar vetë, janë shijet e tua, kanë emrin të vënd nga ty? Po. Sa të tila ka? Unë kam goxha, do me thënë, po... I ruan, i shkruan, dikua, po i ke memoria... Gjatë punës bëj prova dhe i ruan, jo gjithë kanë emër, jo gjithë janë përfunduar, sepse ka gjithmonë punë, nuk është e thjeshtë për të bërë një koktejl, por kam disa që i kam sinjatur të mitë, që kam fituar dhe kompetishën, kam përvecu dhe Shqiprinë edhe. Sa interesante është punë shumë e bukur, vërtet, do me thënë, njësoj si një këtë unë shef kuzhine që rindërton një mënunga e para, e një të gjë edhe ju, por që jeni. Vetë si e ke marrë ndonjë me alkoolin? Mirë, do me thënë, nuk është se e pi shumë, pa qka se jam e kam gjithë kohës para, po që thjesht jam më shumë për ta provuar, ose provoj një koktejl, duhet ta shijoj, po e kam rralluar atë pjesën. E ke rralluar këtë pjesë, do me thënë, pjekuria dhe eksperienca bën të vetën. Tani duhet të jesh aty vigjilent në... Sepse edhe ke testuar, ke eksperimentuar, po, tashmë jo gjithë që... Po, më shumë është për testuar kombinimin e shijeve kam detyruar që ta provoj. Dhe jam kurioze të di si është të festosh në shtëpi kur prej vitesh 31-shin në mbrëmje të ka gjetur në orare pune për t'i shërbyer klientëve dhe për t'i kënaqur. Po, nga ana pozitive, do të kaloj me familjen, kështu që për mua është okay. Jam përgatitur për të bërë digestiv dhe për të bërë aperitive digestive, kam marr alkoole që do i bëj edhe për familjen koktejle.
Domethënë ti je kthyer pak në punë. Ata e dinë që me pijet merresh ti edhe nuk duan as nuk blejnë as nuk bëjnë plane. Kështu që besoj do ketë muhabete, humor, do ja kaloj mirë duhet. Ne jam e sigurt që po. Mirë thua, duhet parë nga ana pozitive. Të gjithë ata që kanë punuar në datën 31, artistë, këngëtarë, ata që merren me artë, që punojnë në bare, restorante, kanë qenë në shërbim, do të pushojnë. Kështu që le të merret pozitivisht kjo gjë. Unë falenderoj shumë që ishe me mua në studio. Ishte vërtet kënaqësi, uroj që takimin tjetër të japim disa këshilla konkrete ose ne të vim te ty për të parë si është një nga ato recetat që i ke ndërtuar vetë edhe i ke pagëzuar me një emër të ndit. Të uroj një vit të mbar. Faleminderit gjithashtu. Të festosh këndshëm pra njerëzit të të dashur, mos e tepro me pije, domethënë për të tjerët se ti vetë je mësuar. Gëzuar. Gëzuar. Falenderoj që ishe në studio. Faleminderit. Miq të dashur, kemi përfunduar kështu transmetimin edhe për sot. Kemi marrë disa ide të thjeshta edhe këshilla gjithashtu sepse është e rëndësishme që të jemi të shëndetshëm mbi të gjitha, ta shijojmë festën, por të mos e teprojmë me konsumimin e alkoolit, që të jemi të kthjellët në datën 1 të vazhdoj festa edhe për ditë të tjera, sepse e kemi traditë që festa vazhdon deri në datë 3 apo 4 duke kaluar kështu edhe vizita nëpër miqt. Do të shihemi nesër në puntatën e fundit për këtë vit, ndërkohë ju vazhdoni të qëndroni me News 24. Ju përshëndes nga studio. Shihemi nesër.